Kreu i grupit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka publikuar sot një mesazh që i ka mbërritur një ditë më parë në aplikacionin Sinjal, të cilin e ka konsideruar të rrem dhe i kërkoi SPAK-u të hetoj për kërcënimin që po i bëhet. Ai shprehet se ka një përpjekje kriminale për ta intimiduar përmes dokumenteve të falsifikuara, ndërsa ka publikuar edhe mesazhin. Gazmend Bardhi ka depozituar në Prokurorinë e Posaçme Antikorrupsion një fotografi të mesazhit që i ka ardhur në aplikacionin e komunikimeve Sinjal, nga një përdorues i identifikuar si Mbreti Zog. Top Channel ka mësuar se mesazhi që ka shkuar dje në aplikacionin e kreut të grupit të PD-s përmbante fotografinë e disa mesazheve të shkëmbyera në rrjetin Sky ECC, ku në njërin prej tyre të nisur nga Ervis Martinaj në drejtim të një numri tjetër thuhej: "Çoj Gazbardhit 100.000 euro te hotel" dhe ishte nisur në vitin 2021. Këto mesazhe intimiduese dhe me përmbajtje të rësisht të rreme vijnë pas seancës plenare të datës 12 shtator 2024, ku gjatë një interpelance me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, unë në cilësinë e deputetit të Kuvendit të Shqipërisë, thot Bardhi, e përballa atë me disa të dhëna të platformës Sky ECC që janë bërë publike, si dhe e paralajmërova se shumë shpejt do ta përball me të dhëna të tjera të të njëjtës natyrë që provojnë lidhjet mes funksionarëve të lartë publik dhe krimit të organizuar, gjithmonë pasënuar dhe duke respektuar rregullat për ruajtjen e sekretit hetimor, shkruan Bardhi në letrën drejtuar kreut të SPAK Altin Dumanit. Në të njëjtën kohë, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike e ka çuar telefonin e tij tek një notere, e cila e ka hapur aparatin dhe e ka notarizuar përmbajtjen e mesazhit që i kishte shkuar në celular. Shantazh anonim në telefonin e Gazmend Bardhit, kreu i grupit parlamentar të PD, pa ditë në SPAK falsifikimin e rënd, të interesuarat kryeministri dhe krimi organizuar. Kryetari i grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi ka informuar Prokurinë e Posaçme Antikorrupsion për një përpjekje kriminale për ta intimiduar atë përmes dokumentave të falsifikuara. Ai i kërkon SPAK-u të hetoj për disa mesazhe që i kanë mbërritur në datë 28 shtator në aplikacionin Sinjal, ku sajohen ngjarje dhe përmenden personazhe të krimit të organizuar. Zoti Bardhi beson se të interesuarit për të fabrikuar, sajuar shpikur dhe shpërndar të tilla mesazhe, qëndrojnë persona publik dhe figura të krimit të organizuar të denoncuara prej tij publikisht në SPAK. Këto mesazhe intimiduese dhe me përmbajtje të rësisht të rreme vijnë pas seancës plenare të datës 12 shtator 2024, ku gjatë një interpelance me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, unë në cilësinë e deputetit të Kuvendit të Shqipërisë, e përballa me disa të dhëna të platformës Sky ECC që janë bërë publike, si edhe paralajmërova se shumë shpejt do të përballet me të dhëna të tjera të të njëjtës natyrë që provojnë lidhjet mes funksionarëve të lartë publik dhe krimit të organizuar, gjithmonë paecënuar dhe duke respektuar rregullat për ruajtjen e sekretit hetimor, thot zoti Bardhi në letrën për drejtuesin e SPAK-ut dhe për të cilin ka vënë dinjë ambasadën e SBA, BE-s dhe Mbretërisë së Bashkuar në Tiranë. Gazmend Bardhi kërkon SPAK që të hetoj dhe verifikoj në një kohë të shpejt mesazhet në mënyrë intimiduese ndaj një deputeti të Kuvendit të Shqipërisë, me qëllim identifikimin e autorëve të këtyre mesazheve, motivet e dërgimit të tyre dhe arsyen e prodhimit të një dokumenti të falsifikuar. Gjithashtu, për qëllime publike ju nxiste verifikoni edhe përmbajtjen e rrethanave konkrete të tyre.